nganje perspektiv dhe te jetë kërsnuese për botën perëndimore dhe me theks të posaçëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam edhe një pyetje të fundit për Kinën, zoti Bajrami, e cila po shpërfaqet gjithnjë më shumë si një superfuqi ekonomike, ushtarake, por dhe një aktor i rëndësishëm politik global, ju i that ato. Rritja e Kinës e nënkupton dhe një ndryshim në balancat gjeopolitike, pra apo kërkon Kina dhe të ridimensionoj polet dhe aja ka rritur deri më tani? Definitivisht po dhe po. Ka punuar, është duke punuar në polarizimin e botës, në krijimin e botës dypolare, dhe e dyta ja ka arritur. Nuk ka më fuqi që mund të ndalë në një mënyrë apo tjetërën iniciativen dhe ëndrën kineze të jetë prezente në globin e tokës. Ajo, duke e përdorur filozofinë e asaj që quhet Belt and Road, një brez dhe një rrug, në përmes investimeve maramense në triliona dolar në Amerikën Jugore, në Evropë, në Afrikë dhe në vendet në Aziatike, është duke i thënë botës në përgjithësi se kohët e ardhshme, vitet e ardhshme janë të Kinës. Me gjithë që ajo pranon se deri më sot është fuqia e dytë ekonomike dhe ushtarake e botës, Xi Jinping para 6 muajve ka deklaruar se në vitet në vijim, jo shumë larg, duke lënë të aludohet vitin 2030, Kina do të jetë super fuqia e vetme e botës dhe mendoj se kjo është ky është kërcënimi më serioz i rendit global të tanishëm i akomoduar në sistemin ndërkombëtar. Prandaj lëvizje strategjike të cilat po i merr Kina, nisur nga investimet e saj në infrastrukturë, ajo të kaluarën e saj historike do të mbylli me kopertinat të trashat të librit të historisë dhe të filloj një kapitull i ri, kapitull i cili atë e sheh me dëshiren ton apo pa dëshiren ton, a unë them me plot gojë, për fat të keq, nëse jo superfuqia e vetme e botës e së ardhmes, do të jetë superfuqia e dytë e barabart me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndarjen e interesave atje. Tur edhe këtë dua ta them dhe nëse më lejoni ta përfundoj. Shikoni se si vepron Kina. Atë të cilën e ka bërë Bashkimi Sovjetik dikur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Aty ku akomodon Amerika interesat e saj, në shtetin fqin me njëherë fillon akomodimin e saj Kina. Tazëm, SBA-ja ka mbështetur si në sistemin bërthamor, si në ekonominë e saj Kinën, e këtë Indin, Kina me njëherë ka shkuar dhe ka filluar investimet maramense në Pakistan. Shtetet e Bashkuara janë interesuar për shtetet e gjirit persik, arabe të pasura me naft, Kina me njëre ka lidhur marveshtje me Iranin. Në Amerikën Latine, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë interesuar të zëmë për Argentinën, ku ka fituar një president i çuditshëm, i mbështetur nga Izraeli dhe nga SBA-ja, Kina është akomoduar në Rusi, në Bolivi dhe Ekuator. Tri shtete këto të cilat tani më janë duke u ballafaquar me grushtete dhe me probleme serioze në Amerikën Latine. Zoti Bajrami, unë ju falenderoj shumë gjithmonë kënaqësi analiza me ju. Faleminderit. Ju faleminderit shumë.